Do ju lutesha vetëm për një koment të fundit zoti Spau, përpara se t'ju falenderoj dhe ti marr komentin Muçës dhe Litës. Ju lutem, më shpjegoni pak si opozit ose si Parti Demokratike ose vetë ju si një zë në parlament. A keni menduar të shtroni një ide apo dokument apo draft apo këshill ndaj kryeministrit Rama dhe qeverisë se çfarë pozicioni mundet edhe duhet të mbajë në vim për këtë çështje gjithmonë? Kryeministri Rama, gjëja më e mirë që mund të bëj është mos përzihet me Kosovën. Bashkë kryeministri i Shqipërisë, zoti Spa, si mundet që kryeministri i Shqipërisë mos përzihet me Kosovën? Në iniciativa, jam lini ta zhvilloj. Mos angazhohet në iniciativa të tilla si hartimi i statutit, anullimi i mbledhjeve, vënja në dyshim nëse policët janë kapur brenda apo jashtë territorit të Kosovës, edhe gjëra të tjera që mund të cilin zhvillimet e ditëve të ardhshme. Me këtë nuk dua të them që mos bashkëpunoj me qeverinë e Kosovës, por këto gjëra nuk realizohen publik. Nuk realizohen duke dalë në konferencë shtypi, nuk realizohen duke dhënë ultimatume, se në fund fundit edhe Shqipëria, edhe Kosova, pavarësisht se banohen nga shqiptar, janë dy shtete më vete. Aq më tepër që marrëdhëniet e Kurtit me Ramën dihet se si janë, që që të dalurit në publik, vetë se e vën pozitë më të vështirë edhe Kosovën, edhe kryeministrin Kurti. Kjo do të ishte, mendoj unë këshilla më e mirë që mund të jemi ati. Do i marr një koment edhe Litës edhe Muçës, po, më thuaj, për ta mbyllur Spau, po. Më thonë, të mos përzihet në punët e Kosovës dhe përpijet tani unë kam një pytje për ju të fundit, përpara se ta mbyllim lidhjen direkte me qeverinë dhe me kryeministrin Kurti. Sepse historikisht, edhe diçka, historikisht kemi treguar që ne si shqiptar, kur kemi vendime shumë të rëndësishme për të marrë, nuk komunikojmë njëri me tjetrin. Me, është pak Ballkana se kjo e gjitha, po. Duat ju bëj një pytje të fundit, zoti Spau, ju kanë njoftuar gjë për ndonjë mbledhje të grupit parlamentar në orën 14 ju? Nuk di pasi unë jam në intervistë me ju. Okej, okay, mirë. Të falenderoj shumë. Nuk mund ta konfirmoj këtë. Jo, e kuptoj. Jo, është një mbledhje e grupit parlamentar që e bën zoti Gazmend Bardhi, prandaj u pyeta. Unë s'jam të Gazmend Bardhi, ju e dini. Të falenderoj shumë. Unë jam të Krisa Melimi. Shumë faleminderit, zoti Spau. Ishte shumë kënaqësi që patëm komentin tuaj për Kosovën.